Sa e arsimtarëve dhe cilësia e mësimdhënjes janë sfidat më të mëdha që po përballet arsimi parauniversitar në Shqipëri, në mënyrë që cilësia e mësimdhënësve të rritet, qeveria shqiptare do të nisë programin kombëtar të zhvillimit profesional të mësuesve. Me këtë po synohet që gjatë 2024-s 4000 mësues të arsimit fillor dhe mësues të lëndëve bazë matematikës, gjuhës dhe teknologji informacioni të përfitojnë nga trajnimet që ofron ky program. Gjatë prezantimit të këtij programi, kryeministri Edi Rama ka thënë se pagat së shpejti brenda pak muajsh për mësuesit do të shkojnë mesatarisht 950 euro.